Vëzër e motra, selamu alejkum. Të nderuar mysafir, mirë se vini në këtë tubim madhështor dhe historik në hapjen solemne të xhamisë detarve. Kam derë dhe knesi të veçanë që t'ju përshëndes në emër të pashqisë islame në Maltëzi, në emër të këshillit të pashqisë islame Ulqin dhe t'ju falenderoj për kontributin tuaj në rindërtimin e kësaj xhamie. Kjo xhami ka një histori të lashtë, edhe pse nuk është njohur data e saktë e ndërtimit të saj, është njohur fakti i hidhur i kësaj xhamie. Përkundër se rezistoi tërmetat dhe fortunat të shumta, ajo shkatrohet në vitin 1931 prej dorës së njerëzve të pandërgjeshëm të asaj kohe. Ne sot, me rendërtimin e saj, pas 81 viteve, nisim një mesazh ku triumfon e vërteta ndaj të pavërtetës, triumfon drejtësia ndaj padrejtësisë. Pra në kalash shekullore, me shkërqimin e saj, zbukuroi sikur se një margaritar, pjesën më të bukur të qytetit ton, Lagjën Rana. Pozita dhe emri i saj bukur do të jetë sikur se ai ishte shekuj me parë, shenjë dhe simbol si për ata që shikojnë të tonta, ashtu edhe për ata që kanë të një e rëndësi që kanë të lejtë. Të parë të panë të ndërmua nga dhe e rëndikuan të parë, me shkërqimin e sanesto, zbukuroi sikur se një margaritar, pjesë në salja bukur të qytetit të urma, la gjerëram. Pozita dhe emri i saj bukur dhe të jetë si kurse edhe ishte shekuj me parë, shenjë dhe simbol si për ata që e shikojnë nga toka, ashtu edhe për ata që kalojnë me anije dhe e shikojnë nga deti. Të parët tanë e ndërtuan dhe i atetikuan detarve, kurse ne sot, me një knajsi të veçantë, i hapim dyert e saja, ashtu si kur hapen velat e anijes, dhe me qëllim që emaneti të parve tanë të shkojnë në vend të vetë. Gëzuar xhamin e detarve. Sevgili kardeşlerim, selamun aleyküm. Değerli konuklar, denizciler, caminin açılış töreni ve bu büyük ve tarihi topluma hoş geldiniz. Ben onur ve zevk ederim denizciler caminin yeniden inşa etmesi için Ulçin İslam Birliği adına ve Karadağ İslam Birliği adına selamlıyorum ve katkınız için teşekkür ederim. Buyurun, buyurun.